cilët shqiptarë kanë bo biznese me Radojçiqin, se kush është taku me Gashiqin, shefi në shërbimit sekret serb, edhe në Prishtin, edhe në Ajvali, edhe në Verit Mitrovicës, letë të regojnë presidenti Thaçi, letë të rego Kadri Veseli, letë të rego Nisa Mustafa, letë të rego Bexhet Pacolli, letë të regojnë Ramush Haradini, gjithë liderët e Kosovës. Prandaj, është për të ardhë keqë, që ne e kemi pru punën që qeverinë e Kosovës dhe shtetin e Kosovës, Republikën e Kosovës dhe Parlamentin e Kosovës me ta mojtë pengë Radojçiqi me 15-20 vetë.